Dhe keni bo bja mi po shpiti rahmet, mos jemi të keqin një thes. A pe shini që i ka zët, marria shqiptarisë, bondat peveza, pevezat shqiptare, këshini pevezat shqiptare, këta janë keqë si pevezës, si bondash janë. Si pevezës e burë, si runën zot burë, mos ta prefshin udhën, marria zotit. Arrin drejt Allahit jap krejt. A pe sheni o djem, edhe po më thuni kështu është. A pe sheni me rrugoqa me hojna, ja shën zoti. Marrohen, poshtërsohen në përbuqe që shtu është kënë jeta hojna rrugoqa. E këni besë po du po këtu ma sen është, ma sen është, është, burë, për unë, zë. Mos po vëzë, vëllë, dhe sen s'po di që më thonë, veç mos po vëzë. Jam i preken, po shka ka burë si për shohin fëmija, që ta i shohin këtë video. Se ata s'kan ftyrë, burrë, ata qa s'bojnë, o burrë. Ata më shëtë edhe therën njën tjetrin bëth, o burrë. I qa po menën, o vëlla. Po morëm i po fëmija, o burrë. Qa qa s'bojnë, o vëlla. Ata kur dolin e rrehin i shqiptar për me kasirat, për pare, dolin rrehin shqiptar, ata qa s'bojnë, a dini ato. Këta janë qita o burrë që qa s'bojnë, të shën një zë zotit bojnë. X, X po du mi po këtu sa në lemen të qitë mu jaron jam. X se zoti është i madh. Presëm, mos e bëni marak. Edhe i pret një burg i fort, apo që dhon besëm. Allahu me deshti me shpëtoj, edhe Allahu me shpëtoj dhe mi dha tëna. Hajde më bërë, mirë se edhe. Allahu është i madh. Gani mirë, të ta gjyli, unë po keshi tash, një bonda peveza. Zoti është i madh. Me vanu, vanu, po kur s'harron. Se e të ma mërë ftyrë më rretë që tretë. Marria me modhe ju puna peveza që keni bo. Allah ju ka marru e Zoti jam ka quve. Ju përshëndeti me këtë video të ta gjyli. Ez, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah, Allah është i madh. A pisheni këtë erdhëm rreth për pare. Ma mërë pa postu të videon. Pa këkër dinore e marrove vetën. O ta marrove zoti ftyrën. Ku shumë të rrejmi. A di që? S'po di që me tonë, me shit ftyrë ju posha, me shit ftyrë joshe. Ju një bondë peveza që shtë. Kurva shqiptar, la pera shqiptar. Hajde të të gjyli kasirat pak, hajde. Hajde të të gjyli. Teta Gjyli të përshëndeti me këtë ditë, emri Teta Gjyli. Emri Teta Gjyli kuku për ty, kuku për atë familje që të ka ty. A pishe Teta Gjyli ku të mënosh me amaru dikuj marrinën gropë që bjen gropë vetë, a pishe se Zoti është i madh. Allahi me vanu vanon, po me harru s'harron kur Teta Gjyli. Ta marrov Zoti gjenazën. S'dje marrë mi bo këto sene. Si e marrë, o kuku për atë familje tonë, që si bëth shima shine, si bespremeni. Kështë një popull jam i dashi kërë më ka rrimë, më kështë kuku për mu, kur për mbjen men. O zët, o Allah, pe vezët shqiptarë edhe në më rrenë më. Unë pranëm këtë ditë që halon vetës për muna marrë. Po, që me votës? Jo, mos e harroni se ka Allah, ka Zot është i madh. Ai me vanu vanu, po me harru s'harron kur. Këtu video. Ku non. Sa poshtë ra shqiptaria. Marria më madhe që i do me shqiptarët. Ku përmentina. Që kime bë. Teta Gjili, oj Teta Gjili. Oj Teta Gjili, ku për ty që pas kjo. Oj Teta Gjili. Ta marrëft zoti gjenazën. Këta kritjen që si par pevezë, shta bonda, shta vazh. Si shëshnien këta o burë. Po se kanë larkë, mos u bëni marak. Se me emër të Allahut si ju shkon larkë këtë qëlli sen. Mos u bëni marak, kaluftë mirë. Ik bre mos më qënë ishte video me burë. Ik bre burë se, ik.